Dhe përmes Skype-it ne do të zhvendosemi në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë me Prishtinën. Na pret atje gazetari dhe analisti Zekiria Shabani. Zoti Shabani, ju përshëndes. Faleminderit që jeni sot në Ditar. Përshëndetje, kënaqësi. Do doja t'i bënim një analizë situatës politike në fakt në Kosovë, por për ta nisur pak me atë që ka pritet të ndodhë të hënë, me mbledhjen e dy qeverive të Tiranës dhe të Prishtinës, çfarë detaje janë mësuar deri më tani përveç një numër të tjera marrëveshjes, duke nisur nga ekonomia, arsimi, bujësia, infrastruktura e të tjerë? E mira e këti takimit të së hënës, dhe tjetë se Albin Kurti dhe Edi Rama do të kenë një shansë të takohë dhe të shihen prej afer kështu, një diçka që më e rallë duket kjo edhe më entuziast jemi për takimin e tyre mes vetës se sa për marrëveshjet e arritura dhe që mund të arrijen në takimin e së hënës, për shkak se jemi mësuar tashmë. Tash e sa po bën 7 vite, shohim çdo vit minimumi nga 13 marrëveshje të nënshkruara, por asnjë prej tyre thuajse nuk gjen zbatim. Pra urojmë që takimi së hëndës të jetë një rikapitulim i asaj se nëse vërtet me mes Kosovës dhe Shqipërisë duhet të arrijnë kaq shumë marrëveshje, apo vetëm të fillojnë të zbatohen ato që tashmë janë nënshkruar. Janë nënshkruar, e tha, u pa edhe në kronik më herët, që ishte diku 114 marrëveshje deri më tani, dhe kemi vetëm 4 që zbatohen në plotni, dhe një disa prej tjera të nisura dhe të harruar thuajse krejtësisht. Pra, nuk është se presim diçka konkrete në mbledhjen e dy qeverive, më shumë është një mbledhje simbolike që vazhdon nga viti në vit, dhe një mbledhje sa për të thënë që Kosova dhe Shqipëria kanë bashkëpunim të mirë dhe këta kryeministrat, tash Ramës i ka rati për cilë më shumë kryeministrat të Kosovës në takime të ngjashme, këta kryeministrat din të ulen dhe të diskutojnë, por jo dhe të merren vesh për të zgjidhur problemet e qytetarëve. Megjithatë, kjo është mbledhja e tetë mes dy qeverive, por që vjen ndoshta në një moment jo të mirë këtë herë në marrëdhënie dypalçe, ashtu sikur sa ju e përmendët, të qeverive Rama Kurti, sidomos pas refuzimit të Kosovës për të marrë pjesë në Open Balkan. Është një shqetësim ky që vetë zoti Kurti e shpreu edhe kancelarit Scholz gjatë vizitës së fundit javën e shkuar. Mund të themi pra se flasim thjesht për mbledhjen e radhës me marrëveshjet e radhës për të firmosur, apo do të presim këtë herë edhe diçka konkrete të paktën në marrëdhëniet Rama Kurti? Nuk besoj se do të ketë diçka konkrete në marrëdhëniet Rama Kurti, për shkak se të dyja palët i kanë të ngrira pozicionet sa i përket edhe Open Balkan dhe sa i përket procesit të Berlinit, dhe të dyja qeverit nuk është janë pozicionet të njëjta sa i përket integrimit dhe avancimit të bashkëpunimit rajonal. Kosova vazhdon të mbetet e pa përkrahur në idejën e saj, thuajse vetme në procesin që i mbetet besnike atij procesi të Berlinit, dhe derisa Shqipëria, Serbia, Maqedonia, Skënderbeu dhe Mali i Zeve sëmse kanë ndryshuar qëndrime. Pra është Rama ai që në takimin e së hënës do t'i bëj ftesë prapë Kosovës të marrë pjesë në Open Balkan, si ai korridori ose ai dera e vogël drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Por me ndryshimet e fundit, sidomos me zhvillimet e sotme në Bashkimin Evropian, ku i hapet rrugë për shtet kandidat në BE Ukrainës dhe Moldavis, pjesa tjetër e Ballkanit Perëndimor të duhet të shfrytëzojë këto deriçka, nëse mund të quaj të tilla, sa sidomos Kosova për liberalizimin e vizave dhe ta ketë për krah Shqipërinë në lobimin deri më 23 qershor, kur pritet të mbahet takimi ku shpresojmë që Kosova të marrë dritën e gjelbër për liberalizimin e vizave. Për ndryshe, takimi i së hënës mes dy qeverive do të jetë takim sa për të thënë dhe takim simbolik, po pa ndonjë rezultat konkret. Nuk e di nëse jeni dhe ju i kësi mendimi apo jo, por në Kosovë ka shumë kolegë tuajët, gazetar, analist, ju thënë se marrëdhëniet personale, Kurti Rama apo edhe Osmani Rama, por reflektohen edhe në marrëdhëniet shtetërore, sidomos kur në mes është Serbia. Absolut, kjo është vërejtur tashmë. Fakti që në zgjedhjet e fundit në Shqipëri patëm vetëvendosjen që garante me kandidatët e saj, aty është një rivalitet serioz të zotit Kurti dhe një ambicie të tij për të dominuar në politikën gjithë shqiptare, thuajse, nëse mund ta quaj kështu. Dhe tani që zoti Rama vetë ka forcuar pozicionin e tij në Shqipëri dhe po forcon pozicionin e tij si lider në Ballkan, këtë e shohim si një
një skepticizëm të zotit Kurti që nuk mund të jetë në nivelin e zotit Rama në politikën e Ballkanit. Dhe prandaj këto mungesa e bashkëpunimit vetëm sa vije theksohet ditë më shumë kjo mungesa e bashkëpunimit personal, pastaj reflektohet edhe në marrëdhëniet ndërshtetërore. Dhe kjo mund të dëmtojë më së shumti të dyja vendet sesa vendet tjera të rajonit, për shkak se Kosova gjithnjëherë ka llogaritur Shqipërinë si ai vllau i madh dhe në momentet kur politika jonë nuk është në një vijë, atëherë edhe shpresat që Shqipëria të gjendet në krah politikës së Kosovës, pavarësisht se po e shohim çdo ditë që zoti Rama po e bën atë edhe pa kërkesën e Kurtit, do po vazhdon ta luaj rolin e atij babait të gjithë shqiptarëve edhe në Ukrainë tha tashmë këtë, dhe kjo po e nervozon disi Kurtin, po e nervozon edhe presidentën e vendit, e cila bashkë me Kurtin po kërkojnë nga Rama që të rri larg politikës së Kosovës. Besoj se në Kosovë, në Prishtinë është komentuar më shumë në Tiranë një opinion që u publikua vetëm 2 ditë më parë në Politico, ku nënvizoi fakti se Rama i doli në mbrojtje presidentit Serb Vučić kur tha se duhet mirëkuptuar për faktin që ende nuk i ka vënë sanksione Rusisë. Si komentohet në Kosovë kjo misti e ngushtë mes tij dhe Vučićit në një kohë kur ky fundit hapur thotë se marrëveshja reciproke me Kosovën që është përmendur dhe kërkuar aq shumë kohët e fundit është dëshirë vetëm me Bashkimin Evropian dhe jo e Beogradit zyrtar, duke në kuptuar kështu se nuk ka shanse që të shkohet drejt një marrëveshje për njohjen reciproke. Ky parafrimi i qëndrimeve ose pozicionimi ndryshe i zotit Rama në politikën e Ballkanit Perëndimor, ka kohë që e ka bërë zotin Rama në një parafrim armik të kosovarëve në sytë e këtij shumicës votuesve që i dhanë mbështetjen vetëvendosjes në këto zgjedhje. Pra, zoti Rama nuk është se gëzon shumë respekt në sytë 51% të qytetarëve të cilat e sollën në pushtet të vetëvendosjes, por as të pjesës së tjetër të qytetarëve të cilat sa herë që shohin përkrah Vučićit, një ish ministrit të regjimit të Slobodan Miloševićit dhe sidomos për fjalët e tij në përkrahje të politikës Serbisë që i hap rrugë integrimit të Serbisë në BE, kosovarët nuk është e shohin mirë. Por, me gjithatë ajo që është kuptuar tashmë, se dhe besoj që duhet ta kuptojnë edhe zoti Kurti edhe zoti Osmani, se Edi Rama është lider në Shqipëri, i një shtetit të pavarur, që Kosova duhet ta shfrytëzoj potencialisht përveç asaj afërsisë politike, por edhe afërsisë dhe lidhjes së gjakut që ka me Shqipërinë, për të arritur atë qëllimin final, për të pasur Shqipërinë përkra në njohjen finale me Serbinë. Dhe deklaratat e Ramës, sado që mund të bëjnë nervozë, sado që mund të jenë të papërshtatshme për Kosovën, ato janë deklaratat të një lideri të një vendi të pavarur, i cili kalkulon, dhe ne kemi parë që zoti Rama kalkulon shpesh herë për të promovuar figurën e tij dhe për të arritur atë qëllimin që ka të jetë një lider i Ballkanit, jo vetëm një lider i shqiptarëve, dhe këta unë shoh më shumë si kalkulim i zotit Rama për të ripozicionuar në Ballkan dhe tashmë kjo pozicionimi i Serbisë, Serbia vetë ka marrë goditjen nga të gjitha vendet e BE-s për mos sanksionimin e Rusisë, ne si Kosovë dhe si Shqipëri duhet ta shfrytëzojmë maksimalisht të përfitojmë qoftë në Kosova në liberalizimin e vizave, në antarësimin e NATO dhe në BE, për shkak se Serbia tashmë si aliati i Rusisë në Ballkan është kërcënim jo vetëm për shqiptarët, por për maqedonët, për malazezët dhe të gjithë popujt e tjerë të rajonit dhe zoti Rama e din këtë dhe duhet ta ketë parasysh në takimet e ardhshme t'ia thotë trosh Vučićit do të thotë se Kosova nuk mund të jetë Kosova dhe shqiptarët, do të Vučićin e shohin si ministër të Slobodan Miloševićit dhe asnjëherë si lider të Ballkanit, dhe aq më tepër si kur vazhdon të jetë kërcënim për të gjithë rajonin. Mirë, do të shohim se çfarë do të ndodhë të hënën së pari në takimin mes dy qeverive. Duat ndalem dhe tek dy momentet të tjera, zotit Shabani. Së pari, liberalizimi vizave për Kosovën, një temë që është diskutuar shumë për cilat pritshmërit janë të larta, por gjasat janë minimale
edhe këtë herë, apo jo ndoshta kjo për shkak të situatës së luftës në Ukrainë, kanë nga ata që thonë se atë që Bashkimi Evropian nuk arriti dhe nuk po arrin dot ta bëj prej dekadash tashmë, Putini e bëri për 3 muaj. Ukraina merr statusin e vendit kandidat. Ndërkohë Shqipëria mbetet në vend numëror, Maqedonia e Veriut po ashtu, Kosova i vetmi vend ende me dyert mbyllura, le themi për lëvizjen e lirë të qytetarëve, cilat janë shanset apo shpresat apo pritshmëritë për një vendim pozitiv të mërkurën e 23 qershorit. E tha edhe ju shumë bukur, do të pritet janë shumë të mëdha për zhasa thuaj se janë minimale për faktin se Kosova vazhdon të jetë vendi i vetëm të cilti mohuat e drejta e lëvizjes, pavarësisht që nga 2018 ka plotësuar të gjitha kushtet e kërkuara nga Bashkimi Evropian për liberalizim të vizave. Pra nëse flasim për kushtet teknike, dhe janë plotësuar të gjitha, do të thonë vetë edhe antarët BE-s, të cilët në raportin, në draftin e fundit të asaj strategjisë që miratuan, përmendin veç-e-veç, se cili shtet përfaqësues që të ketë me 23 të drejtën e votës, përmendin që Kosova ka plotësuar të gjitha kushtet sa i përket liberalizimit të vizave, por është për të habitur se vendet si përfaqësuesit e Francës, Holandës, Çekisë, vazhdojnë ta shënojnë aty në atë paragrafin e tyre çështjen e bisedimeve me Serbinë dhe çështjet politike, të cilat nuk janë kushte të BE-s, por janë kushte ose dëshira të vendeve respektive. Pra Kosova vazhdon të mbetet peng i dëshirave të përfaqësuesve të vendeve si Franca, Holanda, Çekia, deri më tani të njohura për qëndrimet e tyre kundër liberalizimit të vizave, por edhe përfaqësuesve të tjerë të cilët kanë të drejtën e votës për liberalizimin e vizave në Kosovë. Pra, Kosovës vetëm se po i mohohet për arsye politike, kjo e drejt, po jo dhe për shkak se nuk i ka plotësuar kushtet. Nëse marrim për shembull liberalizimin e fundit që ndodhi në vendet e Ballkanit Perëndimor, do të Shqipëria nuk është se ishte në pozicion më të mirë në atë kohë se sa Kosova që është tani që mori liberalizimin e vizave, apo Maqedonia, ose Mali, Zi, ose vendet e tjera të rajonit, ose Serbia, derisa Serbia ishte në atë kulmin e pengesës kryesore të bashkëpunimit rajonal, me gjithatë ju dha. Pra ndaj mendoj që Kosovës duhet të jepet ajo që e meriton për liberalizimin e vizave, ndërsa përfaqësuesit tanë politik të vazhdojnë të përmirësojnë ambientin brenda, ambientin politik, dhe vendin të krijojnë kushte për të luftuar krimin dhe korrupsionin, jo për të bërë qefin vendeve të BE-s, po për të krijuar një ambient të sigurt për qytetarët që jetojnë mirë këtu. Edhe diçka të fundit, duke qenë se është edhe aktualiteti i ditëve të fundit në Kosovë, organizata e veteranëve të luftës së UÇK-s protestojnë prej kohësh duke e kërkuar përfshirjen e tyre në projekt ligjin për rritjen e pagës minimale, dhe sot takimi me zotin Kurti dështoi, ata paralajmëruan vazhdim të protestave të tyre. Nga rreshtohet, zoti Shabani, opinioni në Kosovë? Japin të drejtë kryeministrit që nuk do ta rëndojë edhe më shumë buxhetin e shtetit në këtë kohë krize, le të themi, apo veteranëve që kanë sakrifikuar për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës? Çështja e veteranëve, në fakt veteranët vazhdojnë të manipulohen dhe vazhdojnë të keq shfrytëzohen, jo vetëm shfrytëzohen, por keq shfrytëzohen nga politika për vite e vite. Dhe tani është krijuar një situatë që edhe zoti Kurti po e shfrytëzon këtë kauzën e veteranëve se kërkesën e tyre për fshirjen në pagën minimale, duke mos e bërë krejtësisht të qartë atë se nuk është çështje buxheti, është çështje dinitetit e veteranit. Veteranët nuk është se kanë luftuar ndonjëherë për çështje pagash, në momentin kur ata kanë marrë armët që të qlirojnë në vendin, nuk është se kanë menduar të kthehen të gjallë në shtëpi, edhe më të kompenzohen nga shteti për sakrificën dhe kontributin që kanë dhënë. Prandaj këtë nuk e kanë mirë kuptuar politika asnjëherë në Kosovë. Do të madje as bashkëluftarët e tyre nuk e kanë marrë si diçka se veteranët nuk po kërkojnë paga, por i kanë keqpërdorur qoftë për vota, qoftë për benefite ose për interesa të tjera. Të njëjtin po e bën zoti Kurti sot, duke i përjashtuar nga ligji i pagave, po i shfrytëzon këtë pakënaqësinë veteranëve për
të tërhequr vëmendjen edhe te kriza e çmimeve, për tërhequr vëmendjen edhe me këto pakënaqësi të tjera sociale të ngritura, pasi që ka në dorë të vendosë për veteranët jo të paguaj në nivelin e pagës minimale, por të paguaj edhe më shumë për shkak se ata e meritojnë, jo për shkak se shteti ka obligim ndaj veteranëve, por për shkak se veteranët duhet të trajtohen dinjitetshëm. Dhe ne, si shoqëri, nuk është se po i trajtojmë dinjitetshëm veteranët, po manipulojmë me ligje, po manipulojmë me çështje buxheti. Nëse shohim çështjen e ligjit, është bërë aq një pështjellim i madh, saqë veteranët kanë përshtypjen që nuk e kuptojnë realisht situatën në cilën janë vënë tani, për shkak se u tha që me ligjin e kaluar të veteranëve, ata nuk duhet të paguheshin në nivelin e pagës minimale, sa ishte 170 euro. Dhe tani po bëjmë ndryshime që veteranët mos janë pjesë e pagës minimale, po të paguhen me atë koeficientin e caktuar me ligjin e veteranëve pastrimit të listave. Kjo nënkupton që listat nuk do të pastrohen edhe për një kohë të gjatë, se nuk ka prokuror që merret me këtë çështje dhe nuk ka vullnet politik që të merret me këtë çështje, prandaj veteranët sot nuk e dinë se sa do të paguajnë në fund të muajit. Pra, qeveria së paku duhet të dalë, t'ua bëjë të qartë veteranëve se sa do të jenë pensionet e tyre për kontributin që ata kanë dhënë në fund të muajit. Pastaj të riamandamentohet ligji për veteranët, i cili fatkeqësisht nuk është më i miri në botë dhe maksimumi që u garanton veteranëve është nga 120 në 250 euro, nëse këta përjashtohen prej këtij ligji për pagën minimale. Dhe unë kam propozuar në vazhdimësi që veteranët duhet të paguhen mbi pagën minimale. Pra nëse paga minimale është 250 euro në Kosovë, tashmë me ligjin e ri, veteranët duhet të paguhen minimumi 300 euro. Për shkak se ne veteranëve nuk mund t'ua kompenzojmë në asnjë kohë kontributin e tyre, por kjo duhet të jetë shpërblesa që ne së paku si shoqëri duhet ta bëjmë për një kategori të lavdishme të vendit. E vërtet, dhe në fakt nuk paguajnë asa paga minimale dhe vetëm kaq kërkojnë. Ne do ta shohim se çfarë do të ndodhë në vijim. Njëra palë paralajmëron të tjera protesta. Zoti Kurti thotë se listat e veteranëve janë të fryra apo jo? Është shumë e vërtetë, listat e veteranëve janë të fryra, për shkak se janë përdorur politikisht veteranët për vite e vite dhe secili lider politik ka shfrytzuar momente që të fosë në listë të veteranëve, duke e shfrytzuar këtë gjendën e rëndë socioekonomike të qytetarëve dhe duke i mbajtur peng ose duke i bërë të varur disa qytetarë me një pagë të veteranit. Pra kontributin e veteranit e kanë të kurur në një pagë, çfarë veteranët e vërtet, të cilët nuk duan të jenë në ato listat të fryra, në ato listat ku figurojnë njerëz që asnjëherë nuk kanë luftuar, nuk janë sot në protestë për paga, ata janë në protestë për të mbrojtur dinitetin e tyre. Prandaj, zoti Kurti dhe asnjë politikan tjetër nuk duhet të luajë me dinitetin e veteranëve. Prandaj, mendoj që zoti Kurti ka pasur shansin të bisedoj me veteranët para se ata të dilin në protest, dhe do tjetë turpi shoqërisë nëse veteranët përsëri lejohen të dalin në protest për një çështje që atyre veç se ju takon. Zoti Kurti duhet të mbledh qeverinë urgjentisht dhe të dalë me propozimin për caktimin e pagës, pagesës për veteranët. Për shkak se me ligjin e ri, me ndryshimet që janë bërë, është në diskrecion të plotë të Ministrit të Financave të caktoj nivelin e pagesës për veteranët. Dhe kjo është shumë e lehtë. Ministri i Financave duhet të shohë mundësitë buxhetore që janë aktualisht dhe të ju tregoj shumë qartë, shumë fair veteranëve se këto janë mundësitë që shteti për këtë vit mund të paguaj veteranët. Dhe këtë besoj që secili veteran e mirë kupton. Pasi ata, e them edhe herë, nuk është se po protestojnë për paga, po protestojnë për të rikujtuar institucioneve se ata kanë një dinitet dhe nuk duhet të nëpërkëmbet. Dakor.